Institut Dyshuar për korrupsion gjatë kohës sa ushtronin detyrën komune Mitrovicës së Jugut më 2021-ën. Më shumë detaj do të mësojmë nga gazetari që qëndet tek institucioni Qendresa Bellagoshi. Lidhja për ju. Po, përshëndetje Orhana, tërë një ndodhemi këtu tek objekti komunës së Mitrovicës, ku në fakt në kohën e ish qeverisës, a ishin zyrtar në këtë komunë, njërësi nën kryetare tjetëri si drejtari kadastrit dhe gjeodezis. Dyshohet se kanë keqpërdorur detyrën zyrtare, andaj sot janë arrestuar në ndyshimin për korrupsion. Bëhet fjalë për ish nën kryetarin Faruk Mujka në pashto edhe ish drejtorin zotin Hysen. Në fakt nuk dihen ende shkaqe se cila ishte vepra që ka quar deri në ndyshimin për korrupsion. Megjithatë, ne ende nuk ka të dhëna të tila nga ana e organeve të drejtësis, por në pram vetës kam vëllain e ish drejtorit, të cilë do të nasqarojt se cilat janë informacionet e tyre për këtë vepër. Ndëruar falënderit shumë për kohën që ndatë me ne, cilat janë informacionet tuaja si familje në lidhje me veprat që dyshohet. Përshëndetje që fillimisht, do në luaj 6-15 minutë e dikon me nxesëm, të jë vlohë se në shpjeti ke ma fënjoni që jetë 8 vlaznia, unë thirë thë që në policia dhe në pyqin e posë, si dëshmitarë prezent, unë kam qenë gjatë bastise shtëpisë vlodë. Ka qenë kërkese përgojë speciale lidhë me rastën shëmbi me të përnave kuvendit komunal që i ka shëmbi, me njës, do në individual, njës që i kam posë të rruga Lizeneli, që është problemi maj malë në mitërit, dhe kërë ka ndodhë gjatë vitit 2021, dikon mesit vërës, dikon e i shëmbim. Mirë po, sa për informatë qytetarëve dhe gjithve, policia ka qenë korrekte gjatë bastisës, i kanë kryer detyrat e veta, edhe autorësia, edhe gjykata gjithë. Na besojmë shumë sistemin drejtësisë të Kosovës, ne jemi mënu për këtë shtetë më rrën shtetë ligjore, dhe veprimet e tyne do t'i shohim më matuqe, na besojmë që të dytët, edhe nënkujtarë, edhe ishtë drejtore dhe vëndlojëm, jenë pafajshëm këtë qështje, sepse ka qenë qështje administrative dhe politike që i thëmë na për të mirë në qytetit, mi po kjerë letë jetë musharu gjatë procese gjithësore në tamen dhe na plëtsisht jemë me shtetin ligjore në Republikën e Kosovës, sepse e di që asë njën e pëtyne nuk kam bo korupcion, për ata që folën nuk kam bo. Nëse kam bo gabime në shkelin procedurë administrative, është Ministeria Administrative për shtetit lokal që i bënë shqeqimin e vendimet kuvendit komunal, dhe është Ministeria Financave e cila e bënë blesimin e përunat. Këto dy qështë janë, dhe njësa për informat, dhe kjo është pak për të habit, sepse unë vetë këmë përnu në komunë dhe edhi, unë e shumë i besaj sistemi gjithësorë, sepse e mi jam jurist me profesion, por një qështë e cila më ka bëjnë gozë, do më onë, ndoshtë ta ma vojnë ditë, sot ka qenë që njëtim problem komunë e Mitrovicës, nuk e ka vetëm me këtë qështje, për e ka me stacion e policisë jug, me stacion e policisë regionale, me stacion e AKI, ku gjithë të janë në një përën që është kontestu se shumë 4 milionëshe. Për shkak të kohës, këtë më gjatë do të qarrojmë edhe në edicionet arshme, por është në fakt edhe që janë gjetur një shumë e madhe parash në shtëpit që janë bastisë. E jo, sa për informat? 60.000 euro janë përmendur. Sa për informat? Sa për informat? Unë kam qenë dëshmitarë prezent gjatë bastisës shtëpit zlotëm, dhe atë nuk ka posë ma shumë se 1200 euro dhe onë zbashku bashkëqa me vlonë në kursime tyne. Për të qirat, unë të flasë vetëm për lokacionin ku kam qenë unë si dëshmitarë prezent edhe kom në shkryvull për cës verbalin dhe përgzaj ekipin e të uzve si bashku që kanë qenë shumë korekt dhe farmë direkt për tyne, kanë qenë shumë si e le mirë, profesionale cila më ka bo më gëzu si qytetari Kosovës për veprimet e tyne që kam dëmo gjatë aksionit. Faleminderit shumë për kohën tuaj. Dhe sa për të shtuar si informacioni, kemi munduar në fakt që të kontaktojmë edhe me ish kryetarin që ka qenë atë periudhë, dhe zotë një Agim Batiri, por i njëti ka qenë i paqat shumë edhe në mesajët e po ashtu edhe në thiret e televizionit. Po ashtu kemi folur edhe me nën kryetarin e tashëm të komunës, i cili nuk ka dashur të komentoj asgjë në lidhje me këto zhvillime sot, duke thënë se tashmë është në duar të organeve të drejtësisë dhe çdo deklaratë politike do të mund të ndikonte në hetime. Orhan? Faleminderit ju dhe për bashkëbiseduesit. Ndërkohë, ministri i butësisë Faton Peci e ka